Në një konferencë për media të premten pas përfundimit të takimeve të ministrave të mbrojtjes të vendeve anëtare të NATO-s, ka potencuar se në Kosovë do vazhdojnë të punojnë së bashku për të siguruar që misioni I KFOR-it të ketë forcat dhe burimet që I nevojiten për të mbajtur një mjedis të sigurt për të gjithë. Sot në takim diskutuam edhe për operacionet e NATO-s në Ballkanin Perëndimor dhe Irak, tha shkurtimisht ai. Ndërkohë në prag të takimit të ministrave të mbrojtjes të vendeve anëtare të NATO-s, Rutte njoftoi se për shkak të mungesës së progresit në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian midis Kosovës dhe Serbisë, kjo çështje do të jetë në agjendën e takimit më 18 tetor. Duhet të jemi vigjilent për tensionet në Ballkanin Perëndimor për faktin se dialogu I lehtësuar nga BE-ja midis Prishtinës dhe Beogradit nuk është duke ecur përpara. Ne jemi të shqetësuar edhe për tensionet secesioniste që ende përpiqen të nxisin përçarjen në Bosnjë-Hercegovinë. Kjo do të jetë padyshim në agjendë, deklaroi ai. Gjendja e sigurisë në Kosovë mbetet e tensionuar për vitin e kaluar, veçanërisht pas sulmit terrorizëm dhe policisë së Kosovës në fshatin mbajtës së Veçanit, komunë e banuar me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës. Rutte ka shtuar se aleatët e NATO-s do të bëjnë gjithçka për të ruajtur stabilitetin në Ballkanin Perëndimor. Shefi I NATO-s ka deklaruar të mërkurën se aleanca ushtarake u dhehequr nga Shtetet e Bashkuara do të mbetet e përkushtuar ndaj misionit të KFOR-it në Kosovë, I cili aktualisht numëron mbi 4400 trupa ushtarak në vend. KFOR-i ka ruajtur një ambient të qetë dhe sigurt në Kosovë për më shumë se 2 dekada, ka shtuar ai.